Ministria e Mbrojtjes në Ukrainë ka publikuar disa pamje që po ishin i ushtria e këtij vendi, godet një kolon të tankeve të ushtrisë së Rusisë. Zhirimet janë bërë nga ajri. Video është bërë dje në veri të Kievit dhe tregon një sulm artillerie nga njësia Azov mbi një kolon automjetësh të blinduara ruse. Raportohet se në këtë sulm janë regjistruar disa viktima.